Me më shumë se 11.000 doza ekstazi u ka pas ambjejisive të vendosis Besnik Mujece, bashkë me disa pjesartë tjetër një grupit të dyshuar për trafikim dhe shpërndarje të saj. Vlera kësaj sasie për logaritë rrat 400.000 euro. E qësa ku kjo drogë qarkullon në Kosovë, e thonë nga qendra rehabilituese Labirinth. Sasi në Kosovë kemi pas për vitet 2000-ta. Për vitet 2000, ne kemi has në përdorus të ekstazis në Kosovë, kemi pas disa lohatje gjatë viteve, ku për shembull vitet 2003-2005 ka qenë numri mjaft i madh i përdoruzur të ekstazis, pastaj si më thon kulmi i përdorimit të ekstazis ka ndodhur në vitin 2013-2014-2015, ndërsa aktualisht është trendi është i njëjtë. Nga kjo qendër tregojnë edhe numrin e rasteve që u paraqiten për trajtim pas konsumimit të kësaj droge. Ka shumë raste të rralla ku vjen dikush me u trajtu për ekstazi, për shkak se ekstazia nuk është drogë e cila krijon varësi, mirëpo është drogë e cila përdoret kryesisht nëpër klube të ndryshme, nëpër festivale të ndryshme, paka shumë është drogë e argëtimit ku për një natë caktuar përdorin ekstazi e pasojat pasaj janë diçka tjetër. Në anën tjetër, duke analizuar përbërjen e ekstazis, psikiatri Bujar Berisha tregon efektet e menjëhershme që jep kjo lloj substance, e njohur edhe si droga e lumturisë. Dhe gjendja euforike manifestohet do të thot me ngritje të disponimit, me ngritje të rrahurave të zemrës, zgjerim të bebzave syrit, dhe çka është më rëndësi në kuptimin biologjik, do të thot e rrit shumë lirimin e serotoninës. Serotonina për ndryshë është hormoni lumturisë. Krahas efekteve të menjëhershme, psikiatri Berisha tregon edhe pasojat afatgjate nga përdorimi i ekstazisë. Mirën më shumë doza, fillon edhe intoksikimi i trurit. Ta rrihet në këtë fazë, kjo quhet faza intoksikimit. Dhe trajtimi është i aty për atyshëm, për ndryshe i riu, e reja, njeri i cili ka përdor, i ka minutat e fundit e jetës e vetë. Kombinimi ekstazis me drogat e tjera gjithashtu shkakton fatalitet, shumicën e herave duke quar në arras kardiak.